kam qenë një fan se klinikës Kate që në fillim. Kam kërkuar një klinik tjetër në Facebook, më doli klinika Kate dhe i bëra like. Aty kur doktor Skerdi kishte hedhur për të fituar një operacion estetik, kisha parë një shoqen time që kishte komentuar dhe më tha, Claudia, komenton njerëz se nuk i diet. Ishte thjesht një koment. Komentova, dua të bëj për rimundo, vetëm kaq. Më pas, diku tek një javë, më kontakton doktor Skerdi, më thotë që ke fituar operacionin para qitu në klinik. Ky ka qenë momenti, normalisht nuk po besoja, kam larmuar familjarët në fillim. Ato kanë qenë, dua ta them këtë që kanë qenë shtysa e parë që bëje dhe mos ke frikë për asnjë gjë. Në momentin që shkova te klinika Kate, e cila vendosëm për ndërhyrjen që do bënim në hund, takova doktorin italian, i cili do të bënte ndërhyrjen. Pasi ma pa hundën, vendosi për formën dhe mënyrën se si do të bëhej operacioni, duke qenë se unë kisha dy probleme, si ajo estetika dhe ashtu shëndetësor, duke qenë se nuk është se merja frym mirë. Në ditën e ndërhyrjes, normalisht emocionet ishin shumë të mëdha, kisha të ndjenjën e frikës, si do shkoj, si do më dalë hunda. Periudha e rikuperimit, sinqerisht, nuk kam pasur fare dhimbje. Do më thënë, aspektin e dhimbjeve nuk kam pasur fare. Normalisht, duke qenë se ishte një ndërhyrje në hund, kisha nxirje poshtë syve dhe pak fryrje, por që në një periudhë të shkurtër të 3 ditore ato më ranë. Tregu pak si reagova kur pe vetëm për të parë pas sy. Ka qenë një reagim me të vërtetë shumë spontan, kam bërë wow, sepse ishte ajo që unë prisja, duke qenë se unë doktorit nuk e kisha caktuar që dëgjoj doktorun e dua formën kështu. Ai nuk kishte kuptuar se si e doja. Dhe i falenderoj shumë për punën që kanë bërë. Pas kësaj ndërhyrje normalisht që unë fizikisht ndjehem më mirë. Nuk është se unda ka ndikuar ndonjëherë në karakterin tim, në personalitetin tim, por fizikisht ajo ka ndryshuar. Nëse më përpara nuk guxoja të dila një foto në profil, tani mund të dal, mund ta hedh në Instagram, në Facebook, pa probleme.